E shikus dashën, basi jemi këtyën pas materialit në studio, do i kemi musafirët tona. Ne dim se një trashëgimi është e pasur vetëm me shoqëri, qoftë ato rrugët e suksesit, bashkëjetesës, sfiduese janë dy persone, ato janë shoqët e ngushta. Por, se sa ekziston e ditët e sot me shoqëria, ne do bisedojmë po ashtu me dy shoqët e ngushta, të cilat janë Valdete Idrizi dhe Zonja Halide Sadiku. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Ulu. Përshëndetje. Unë ulu. Si jeni, si kaluat sot? Shumë mirë. Që që fillu ditën? Po si zakonisht, si do mështë nga gratë i kena do obligime shpisë dhe mirë si që ho më nxes. Unë si personi më nxesi që jam, gjithë që una me disponim të mirë, edhe i kryva do punë shpisë, do rutina që që kemi edhe si njerës, edhe me shumë qef erdhëm sot edhe me mikeshën ti me Halidën, me bisedu me juve, falimderit për ftesën. Do me thonë, gjdo herë zgjohesh e buzëqeshur, që shumë jajte? Ka me merë këtë disponim këtë ditë sotit. E, kjo reflektën. Të regon ani me ditim tonë që më ndaboj dhe me ne. E, po, më besoj që tu qenë mirë njuhë se mas pari, për krej që a i kam. Tu fillu për shëndetit, për njerëzve, miqve, familjes dhe krej. Të më njësë prej që saj, me thonë falimdere që i kam gjithë këto, dhe natyrisht me qasje pozitive, besoj gjithë merë energi pozitive, kështu që. Halide, për ty që është e djelja? E mirë. Përpos ditë pushimi. Përves është ditë pushimi, edhe në pajtona me Valen se dite e mirë shihet me nxës. Ja, që është me pozitiviteta? Po, normal. Kure kimi ke Valen, zbesoj që... Ama gjithmon njëri ka një arsye për me ka në lumëtër. Besaj, se të mos me nxëste, edhe nëse është ka bjeshi, ose burë, ose ti me atë mendimin tonë që nëse bjeshi kam i bo mirë dykujnë atë tukës, kam e të bo më një mirë. E njajta është edhe për burën, e njajta më për djelën së po flasëm, heq, që na mushën e gjithë gjithëve, normalet dhe shëqëria e mirë, njerëzit e mirë, një motër e kam ofër, Valen, njerëzit tjerë që a i kam familjen, të bojnë gjithë më një mirë. A bo një plane për ditën e djelë, kështu a si të qoni i bo një gjatë për gjatë spontanisht? Nga një herë i bëj plane, edhe nga njerë dështojnë, nga një herë, dhe më thonë veç jalo ditës, rrjedhës, se nga një herë thëmë, okej, kom e pasru shpin krejtë, kom e regullu gjona shpesë, po puna, aktivitetet ko gjatë shumë të apo janë, kështu që po të grumbulluon do gjona që kem qefë natyresht me i bon shpe. Po, nga një herë që ndodhë vindë dëftesat kënçme, si kur kjo, edhe i lehnë ato. Qësë më në shpejë dhe përdu? A jeti ma shumë që i prish planet, a njerë se tjerë ti prishin ma shumë planet? A je vendosë kështë në termine? Kur thëmë po, për diçka nuk ka kërkur që mundit me ma prish. Që është ma e mirë? Dheri sot të themë, natyresht matë na mirë, se e shoha kam kohë, dhe më thonë që me dalë, dhe më thonë me respektu kuhën edhe të ati personin tjetër që më fëtanë, ku do qoftë, ose për punë, ose për që do qoftë, edhe për një kafe, pse jo, për qef, po, dy anshme është, nga njerë, dhe në dikuj, dikuj mu, kështu, s'ka lidhje, mirë është. Halida, për në të rekonit, e bën plane për ditën e djelë, apo spontanisht i bën sanë? Zakonisht, po, planet normal, se unë e kam babën, edhe kërë kam plan me shku, normal që e bëj 2-3 ditë ma heret planin, që duhet pa tjetër me shku me vizitu, është e vjetër, edhe për tjera sene ma ofrë që e kam do planet tjera, muna me i bo dhe qatë ditë, nuk prish punë, për këto gjashtë. Apo e mërë molle i gjyshin ma shumë për mesa, për bjen? Se zakonisht gjyshat mas mesa. Valla se di, mu nuk më në rënë me kërkan, për më do këtë. Do me në thamë për ty? Po, besoj që ashtu, duhet me vetë, se më pas ka kujtu me vetë për qita. Zakonisht gjyshat për një me bojnë shumë mas mesa. Po, është e vërtet. Valdite Pjanisë, ma përna të rëgën historin e shëqërisë tuaj, që shenë një oftu, edhe që shë zhvillu në kjo shëqë një ajuj? Unë kjo, unë edhe Lidja, e du shumë për një me, nështë edhe vrejhet njëra që shikohemi, nështë edhe historia jo në bënë këtë dashni tonë edhe respektin shumë atë fort, po
na jena njof gjatë luftës. Ndërthona shumë të ronda, jena njoftu. E, besom një që po më rënqetë të trupi sot, kur përdu me pol, për s'ko lidhe në jena kështu, kjo është shëndechme sot, edhe do të flasim, dhe më tonë, për historinë tonë. Në atë kohë, edhe në gjatë luftës ka qenë shumë fështirë për krejtë shqiptartë në Kosovë, edhe unë, ani pse veriut, kemi qenë shpërngullu në jungë qytetit, të një familje, po që që thash meret, jetam ka mësu, me qenë mirë njose për të në përvojat, edhe ato që nuk janë të mira, edhe ato që janë të mira. E mu një përvoj, jo shumë e mirë, po mu më ka shërbyta një për të mire në rastin e të Halides, se unë vlohën e vogël burim në këmë pasu shtarë të UQK-së, edhe 98-ën është plagos për herë tretë. E tash, rëthonat më kanë imponu me u mësu, edhe me bo praktikën te. Dhe me thonë, u bona, moj me thonë, këgja një farin fërmjere, prej zorit, po këgja e sukseshme. E tash, duhet, posë në një përvoj 98-ën me vlohën, edhe më tani ndërko dilëshë në disa raste, unë me një mikesh tjetër që ajo ishte loqa, që ishte një infermire taman, ajo me profesion, dhe më thonë, edhe dhe gjumë për një rast që është plagos një vajzë re, edhe dhe gjumë se aty njerëzit të vrajshin, dhe më thonë, na kemi po gjithë qka gjatë luftës, edhe i kishim disa pajisje me vetja dhe përshkoj. E ajo ishte Halidja, edhe... E tash mu humore, në ju përshën e vejnë atyre e më këgja e lirë, edhe nështë adhe përvoja që më pas teatr para luftës, më kanë ndimu shumë, po besaj më kanë ndimu krejtë jetën. Kërë këmë po, natyre është që zemrat bëmë, dhe më thonë edhe plaga ishte këgja e madhe. E këshin rëthu gjitha krejtë familja, edhe unë u afrova, edhe fillim ishte si e posh ishte zbe, po kështë e vedije. Edhe i thashë qërë që koke e holë, arse me konsionës kësha mujtë me të qupë. Edhe kjo, ishkoj një busqesh e pak, ama naturisht e kështë dhintën, edhe që aty ka qenë ajo takimi jo një parë. Edhe kemi shku tani edhe prapë edhe prapë, dheri so u fërcu Halida, për tani naturisht lufta na qaj në drejtime ndryshme, për shqyrë që... Sa djena këtë, dy atë lumë të na, edhe përflasim për atë përvoj. Po që ato rëthona, neve në kanë jep një shoqni edhe një lidhje shumë të furë që në kina me një anë atjetërën, edhe një respekt tjerë za kështë. A lidhje, kur e takove për irë të parë, që fa me ndove për volen? Si sot, shtë që pja, shtë që të ftyrë, në fjo të i ka pas zëjza. Ka ditë, të ka shnush, të ishë në fjallët, edhe nona jem tha shumë kjo qikë tha për këta kure, pa masi dulë, masi ma ledhen plagën e krejtë, edhe shkun tha shumë tha kjo qikë, dhe që shumë ka mush energjitë mirë, tha më ka jebë vullnet me jetu për këta për i me, kjo qështë të kesh, të full, të jebë vullnet, mu, nanës, krejtë familjes, normal nona që adit e patupe dhe dajnë e patën vra, e për nanë nuk kanë shumë e ranë. One isha shumë rane e plagosne, e kesh nevoj njëri, gjithë mund kina nevoj për njërës të mirë, a më në qatë momente të vynë dikosh që din me të full, edhe dikosh thjesht, s'kishëm pa ftyrat busqesh, ne kesh një kod gatë, kjo kur erdhë, mas parë janë njësit e onë, edhe taj normal që peja saj dite, ma nuk kom dash kur me shkëput mardhanjet me ta. Edhe kur u takut për herën tjetër, mas plagës, mas i që jeshe rruti komplet, kur i një taku? A konë rastësi, apo prap me planin i taku? Valla, rastësi. Rastësi, se telefona s'kem pas. Ishtë nështë ta përdojna me të regu se na, une jom interesu për Halida, një kom py, dhe më thonë, njerëzit, edhe atë qoqen të me loqen, edhe kom di, dhe më thonë, që është mirë, kretë, familia, përveç dojes, që këta tjertë janë mirë edhe kanë shpëtu. Edhe kjo njëtë, më ka po me aktivitete, për s'kena pas mëri një kohë këgja. Po një kohë nuk kemi pa. Një kohë pa u taku. E ta shina ma të regull, da. A shë atë dilin shpesh me pikofe? Jo, nuk është bëse dalim shpesh, shumë është interesant. A shë thë me kësi, jo, a? Jo, në full fjasim shumë. Onë e shala kjo ma bën halal, se kur kam naj dertë, naj e thiri ma shpesh. Edhe kjo si zakonisht, nuk e kursen vetën për kur shumë humane, shumë e mirë, shumë një tip që ka dhonë shumë për këtë vend, për ata që e dine që mojnë njëri një femen që onja kom lakmi dhe pak zili, dy atë. Zili. Zili, sësë po muna me konë sukur këtë.
Po, është e mirë që e kini shohë që të ngushtë ka shtë zojën. Po, po kam qef me ngushtë të me bajgarë, se për një me është shumë e mirë. Po, më shtenë më skuqa për shë. Se ke flitë prej Alidës. Apo, më tregoni në i moment ju, i cilë është a i moment që e kujtani me nostalgji, përveç plagosis të Alidës që e një njuftu për herë të parë atë? Po, në shtate takime, mas kryena po vidimisht mas një kohë, edhe ta është në të pri që është dhe dëpt kjo, krejt kështu atë, si kur atë ere, po. se unë isha gjithë kështu, normal, ma e plot, edhe kërë më thëtë, apo më njemaj, edhe ta është kështë ishë një një grupë shumë më madhe i grove, edhe ta është në vishë pesho, edhe, atë pësë që ishë tyre, po. Tyre, normal, për një, vishë kërë më ka të regu, edhe ma të regaj, dhe më thonë, edhe plogën kërë ka posta, Halide, o, zotë, zemra malë më bosë, dhe i thash pas ke ndyshu, kë ke rritë. Asa tërë s'ka qenë kretë fmi, vojtë e rritën, po e nguca o në normal. Dhe me shumë qefë tani mos së ndajtëm kur, po edhe pandemija. Gjatë pandemisë na kemi fulë po shumë edhe gjatë, se unë mënoj që shumë njerës janë në qatë ku, i kanë gjithë mënyra qysh me qenë ma dobeshëm edhe për vetën, për shpinë, për shoqnin. Edhe une, po duhet dhe me falenderu publikisht edhe Haliden, se kjo me nënë që une ju kom gjindë kësoj, e kom gjithë kohë, kom bo mënije, i kom dimu kësoj, po kjo është reciproke. Edhe une kom morë qatë dashni, qatë kujdes, qatë ngrotësi, qatë besim për isoj, kështu që pa e egzageru me orë të tona, kena folët, gjatë pandemisë. I keni lonë, ona është punë të shpisë, kejtë. Nga njerë, besa të i kry punë, vesh një telefon, se unë pa ta mbetë vetë në banesë, bashkëshorti mbetë në Gjermani, se ta është që disa vjetë e ko bobën smutë, edhe që rëthojnë gote si part-time jemi mbetë. Gjatë pandemisë ka qenë e fështirë edhe me ullëtu, e kam qenë edhe unë vetë, puna isha edhe online, edhe në atë ko isha edhe deputete, kisha edhe më thonë mundësin me dollë, edhe me vizitu një është dhe qufë, me ndimu me asistu diqka, qëllën e këmë bëgë, më bëllim me shumë knaci, po edhe i kisha, me i kisha si Halidja që asë musëm kanë bo me ne, me uni që jam vetë në shpeheqë, e kështu që ka njerë edhe unë ishe në të i pastru se të mërë edhe të fullë në telefon. Kështu që kena edhe normali a lida jonë veç u forcu, për tani edhe kafe, se loj papi i kështu kafe. Kështu që nuk vi gjithë ditë ose shpeshën Prishtinë, po më i me thonë është nëse mundet më dohë njëherë dy mës me e thirë kër të vi këtu, po e thrasë. Me qënë se për mene dhe bashkëshortin që jeni një part-time bashkë, të regom, unë e kom zbulu pak se jeni njoftë, apo nga të regon edhe ti. Po, unë jam nona vakive, adhen që thonë dikush edhe jam e ti dhe nuk më vjen keqish për këtë fakt, po interesant nga dhe liden me bashkëshortin me Recepin. E kena shumë interesante se në fillim ishtë dikush ka doshme nga njoftu. Një shumë, dhe më thonë, nëse nga bëjë për 2000-tës. Edhe mu më thonë të një dikën, o, si tithë, ku ku qështë për në gjoni, e i keni t'i parit e njëjta, kështu, kështu, kështu. Edhe unë, jamërës kom vakt, kisha punë, edhe hiq, ma dërgën edhe një e-mail dhe me fotografi, hiq që së më ka interesu. Edhe mas një kohë, atë njëti ka thonë edhe ati, pa e më ka njofë se në, dhe më thonë, isha aktiviste, edhe për kauzën e Mitrovicës, jo rrë dhe heldi isha në televizor, ka njerë me protesta, ka njerë me projekte, ka njerë me shumë, me debatet ndryshme, edhe a i normali ka përcjell punën time, edhe më thirë një konferenca, i ka kras punës dhe vetë që e ka posë një biznes familjar, e ka u dheqë dhe forumin Gjermano-Kosovar, edhe që e ka posë të më thonë qëllimin dhe risa të botë Kosova shtetë, adhe me lëbu për shtetin tonë, edhe më thirë një konferencë mu në Gjermani, edhe në spëdi që kërë është taj personi, për në tësa vjetë për ma parë që më ka thonë,
edhe mu më të tonë me kolegon të më shku në panel, e konfirmaj, normal të isha që ako të bëjmë me Mitrovicën gjithë shkoj, se po flaske pun ka qenë pun 2006-2007 në komunikime, më të më ka 5 vjetë masi që ajo veshëm kishë folë për një djallë në Gjermani. Edhe, në moment fundit, diçka ndodhë Mitrovicën e nuk me më shku. Edhe, thëmë, atëherë ka qenë maftir me marë viza, thëmë, kush ko vizë në organizatë? Kolegja ime Flora, që le kam edhe shoqet mirë, ajo thë, të në kam, thëmë, e bënu gati se kemë shku në Gjermani, prezentimin të është veqë i gacëm, kemë qenë panel, edhe i marë i shkruje me edhe, kështu, thash, inderuar zoti Deskaj, kam një lajnë të mirë dhe një atë keshë, thash, i keqë është që për kunder që e kom konfirmu nuk munde me ardhë në konferencë, po i mirë është që kene me posë prezentim të duhur të organizatës IBM dhe të Mitrovicës, edhe ato shpenzimet për biletë që ndrojë të emre, thash i paguim na, ta më thonë, se unë i va keqë që s'mujta me shku, po tash me shkurtu pak, atje kishen pritë shumë mirë, kë kishtë të qenë një koqerë shëmbëllorë. Vjen kolega ime me kolegun të nga kam prit në ekstrem mirë dhe okej, edhe po punojshin shumë, t'ja shkruj në e-mail, dhe kom falim deri shumë që keni qenë një koqeri mirë e krejt, edhe në fund, mas i thash me shumë respekt, i këzohën bashkëpunime e tjera, thash, kur do që t'vinë herën tjetër në Kosovë, ju kam bërsh një drejka, një darë, kërë në kështu. Mas dy dite. Se pas ka që gati. Mas dy dite po vjanë po thirë në telefon, në të dregjepje, kësha harrun në kuptimin që i Kosovës, numri i Kosovës, adene, dhe thëtë, thashën falë, cili regjep se kishëm shumë pun me organizatas, atërë dhe jepshim funde në grupeve tjera, edhe thëtë, a i Gjermani se batë botë, wow, një temperaturë një herë, okej. Edhe tani, dhe më thonë, ka ardhë, kemi dollë, mu da këtë jallim shumë i mirë i projekteve, bile qatë shumë që më pëlqaj këtë dësha shoqës të në, atë njëftoj me të. Ajo tani ma putë shpullë, dhe të hej, a jetë normal, asë me shra që... Me kështu për veti hesh njëra. Po me nëjë shra që s'kam ku. Këne i më pëlqaj këtë shumë, së shumë i mirë. Edhe... E atë normal shoqja mirë në Miqeli pak sytë, tani a ishte i njejti, po unë e kësha ndryshu, sa ishte të të kohën, edhe në kesh pesh. Edhe sot, sa e refysim, thotë, cëli e do një tjetëri, në i thotë, jo kjo, se qatë shumë më donë që ka dorë shoqja. Apo në gustash? Ka njëre, po po. Veq mirë, tani mos jemi ndoa si jere, fej që ma shumë se 16 vjetë kanë kalu. Halide, apo nga të regon pak pasu një gjarës interesante të volës, apo nga të regon pak ti për marzonjën tuaj, cila ka qenë sfida me madhe që i kini kalu dhe që farë mbështetje i kini dhënë një natë tjetërës, që volë aty, që të volës? Valla, o me thonë drejte, në kom pas një rast me djali, kom pas në spital në Shkop, edhe normal që kom pas nevoj, o kanë koha e pandemis, izolim total, edhe kom pas nevoj shumë për njerës të mirë edhe me të vërtet valja më ka gjindë shumë. Nuk muna mja arru, e pa thirë motrën e vete ka pasë në Shkopë dhe për që ato që kishë nevojë. Po kjo gjithmonë nuk kanë kështu, ama atëherë njëri tash në varët që bëmi tha dhe kjo në varët që shesheti senet. Se kjo gjithmonë nuk kanë e njëta, po që atëherë kisha nevojë ma shumë se kur. Edhe ma ka ofru ndimin edhe ajo më ka thirë në telefon për që ka të kishë nevojë, këtë jamone si valja me kanë këtë. Edhe më ka bërë shumë më një mirë, edhe shumë thjesht, jam shumë e lumëtër që kam një shoqe si Valen. A me ndonë që shdo femrës i duhet një femrë shoqe? Shumë. Ka që ofërë? Shumë. Një shoqe si Valja, do me të tanë, që t'jep pozitivitet të më bojnë. Shumë. Gjithmonë kemë nevoj me pas njerë si kur kjo, që t'jep e në energjit mirë. Onë 80% shoqnisë që ka i kam, po flasë e kam edhe me shkuj edhe femna që kam kontakte shumë të mira me ta raporte shumë të mira, kretja njëtë që më janë gjinë kërë kom pas nevoj mas shumë të. Jeta ka shumë sfida, bala faqon me situatat ndryshme, po në qëto situatat ndryshme më ka siel shumë njerës të mirë, njerës me energji si kur kja. E që jo më falenderus, mi njës zote që mi ka ofru, mi ka pru njëtë mu. E më ka në rohi se mi pas. Shkje nuk është e rastësisht me, dhe më thënë se Halidja vetë është e tilë, që kjo i e jo rrasër dhe kush veçtot po gjithë jam shërbim të ondin, po gjithë se cili për njëve që njohim Haliden,
në një farforme me zipresin, me mujt diçka me Eugjin, se kjo është gjithë aty. E vërtet. Me mirësinë e saj, edhe me ton vlera që kjo i ka, por mu për ime është një gru, super gru, një gru shembullore, një non shembullore që thjeshtë kam respekt edhe shembull dhe shmodeli. Tani, nëse është një situatë qyshe ka pas kjo me djalin me pakta që njerët që dojnë edhe që qmojnë, është me ju gjinë që ato situata. Me qatë sa mundim, se ka njerës që kanë qef me ndimu, për se kanë mundësit. Për ndaj e më në thëm, jam shumë i njohëse nga njerë që mu ka mundësit dikuj me ju gjinë, edhe në këtë rast ju kemi gjinë sepse kjo është e tilu. Në veç i denë që është që aty, dhe më thonë që të tërë qatë besim, qatë siguri, që mund është me e pas gjë, me dëgju pa gjyku, pa kërgjo heq, kjo është, të më thonë kjo është e tilë, tani normal kjo është reciproke. Se, unë që përshë të thëmë edhe kjo pozitivitet, kjo energji e mirë është si pasqyrë, se kjo reflektonë, të e këqyrën, pasqyrë edhe reflektonë. E mësë më qenë kjo tilë, asë na së këshë mujtë me qenë. E njume dhe njohim na, e kime dhe kolege. S'po flasim na, po lojmë të kësa herë. Po kjo është modeste, edhe di që s'po njët rahat që pjatë. Fjallë, se e një mirë, po duhet me a thonë. Se në sinqeresht po, edhe mas hirështë, dhe më thonë emisionit tilë, sinqeresht edhe relaxus, po kam qefë me i thonë se ju rrasisht na kemë kun është ta me mi falenderu njerëzit për krejt ato që janë edhe që ata përfatsoj. Edhe nësat. Për me hek pak prej situatës, halidën, ku flisni më shumë, rrete sociala apo i përdorni? Jo, WhatsApp-in. WhatsApp-in, zakonisht. WhatsApp-in. Por edhe në Viber, për në shumë. Apo i dërgoni në ime me njona tjetërës? Ka i herë edhe ato. Marral. Po këto rrjetet tjera sociale, a i përdoni? Ska po valja me mi këthy. O shumë me angazhume. Po, unë këmë qëmë me folë, me ani zonin, edhe këmë me ani mu zonin. Ka njërë edhe shkurt, ve qëshë ja jetë mirë, qëshë janë qika që po bëjnë mirë te. Me rëndësi me di që që aty dhe është mirë edhe krejt në regullë. Po, edhe në telefon nga njerë, veç ishë par rjetë, veç nga bjenë menë edhe adën për njëna tjetën edhe veç me dëgjukur që tjetër. Ashtë mi aftan për juve, do me dojnë. TikTok-i apo ju pëlqenë? Unë s'kom TikTok, heq, po adën... A pas ka njerë që s'ko TikTok, heq? Po nga njerë, dëmë thonë Instagram kam, edhe Facebook kam, kam edhe dëmë thonë që e përdur edhe për punë, edhe normal privat. Edhe Instagramin, aty ka njerë që po janë këto, ato rilës që po e shojmë, po shë ka njerë, të më thonë, shkurta, po nuk kam. Edhe veç shopi kohës. Besoj që me konë edhe një aplikacijan, ku me gjithë atë kohën. Alite, të? TikTokin, Facebookun, cilë ma shumë? Facebook kam, ama jo, nuk jam shumë aktive. Me thonë drejtën Instagramin. E kritikoj ka një herë, thamë se. Instagram, WhatsApp, qëto, qëto që janë konë ma klasike. Halidja është ma e fokusune të këllibrat, kështë e divni. Qëka po tërhjek ma shumë të librat e pilanona, shpak të rjetët sociale që shqipi fokusu komplet bodat të ime tash këtë po? Nuk e dip se nuk o kanë që jëmë kanë pjering, se këm pas këtë shprehi, ma vonë e ko marë, dhe se dip se më do këtë shumë mjepin energjit mirë, qëtësona, thelona, thelën to, edhe pse nuk janë romane, nuk ledzaj shumë. Shumicën e libra që i lexoj edhe një pjesë madhe kam dhurata, që mi e përnë libra psikologjik, libra të fejsë, nuk jam shumë që i zgjidhi, përveç e roman e lexoj ma pak. Që atë e kaloj kohën me të knaqëta. Knaqët. A keni ndo një vezë të veçanë që e këni kryu gjatë këtyne viteve, si shoqet ngushta, për bashkët? Nështë të voni në mësu me thonë ju. Halo kreqë, unë për vetë, nëse edhe kjerështë e njëjtë. Halo kreqë që në përmirësu që me thonë, hej, ka një herë, duhet... Stop. Stop, po me nëjë që në përmirësu pak, edhe të më do këtë përmirësu. Jena avancu këtë. Që kjo më i me thonë se nga një herë kërkesat janë shumëta edhe që që dashmerët kiqef me konë.
dispozicion për dikem, për dikem, për nga njëre, për duhet me i prioritizu cilat janë me u kujdesa për veten, për shëndetin mas pari, për njerëzi që kini një obligim me u kujdesa, tani me shku në shtate, me i po kërkesat edhe nevojat e tjera. Që kjo është një, besoj një vetë që përbashkët e kemi, ka njerë thujmë, o, po, bre, po që e për vetës, po murim, që kështu, që kështu. Besoj që pak, ja këna njësme përmirësu. A me do një që e në ditët e sotit, ekziston shoqëria e vërtit? Po, unë besoj shumë, qysh mundet me pas, dhe besoj që gjithë ka pas, edhe njerës të mirë, gjithë koma shumë, edhe njerës që, se edhe shoqëria, qëfar dëlloj mardhonje, do t'investim. Edhe martesa e të investim, edhe du të me poshtë, me tonë, edhe një loj kompromise, se tash nuk mund e mëne me logarit gjithë në haliden, që vish mu kur të mtej këtë ose kur kamë në nevoj, vish kja me qenë dispozicion nëse unë nuk e bëjt njajten. Shtu që nga njerë nësa, edhe që ki disa gjona tjera, kur një shu që ka nevoj të dush me gjithë që atë ku, se kja gjenë për ty. E shtu që du të me investu në fardë dhe mardhonje, që uftë edhe në bashkërci. Nëse s'mun është të bashkë që është e këty, nga njerë do të me bëllë kompromis. Besoj që kjo është ajo që kur është dy anëshme, si të kuptojsh ajo ko me zgjohë të njëtën. Unë e di që të njëtën, sot kom jetë, kom e posë mikja lidën, se njo janë jo vlerat të kësoj, e di që është e palkundshme në parimet e soj, edhe jo me fatë që e kam. Që të pytja pja bëj dyja, cilat janë ato cilësi që i lërësan e mësë shumë të të njëna tjetra? Halide, fillojate. Valja është shumë e fjales, edhe janë shumë trallë njerëzit, që kur të thot diçka po, edhe mojnë fjallën që po. Edhe që mund është me logarit që me pas një motër, se ka njëherë motër, po të dhimet se cëllën sen, se cëllën halë me qameta. Jo që së më dhimet edhe kja. Po, kjo dy që më duket ka eksperiencë ma shumë për qëka të veç mundot edhe ta gjeni zgjidhje. Edhe që ato i vlerësoj shumë të kjo. Edhe që është shumë e qetë, shumë e merë gjanat me qetësi, se shë e nërvoz kor, edhe nashta kërë shumë e ka nërvoz, këto e shetë të busë që ishë nashta përmrena e katë. Në diçka që nuk i konë mëna nuk është mirë, ama kërë nuk e shprej. Që kjo më pëlqen shumë. E normal mënuna me dosene me i marë piksojna, i se duhet në virë. Me amora, do të mirat. Tonat e mira, vlerat e mira. Aja bëni ndo një herë në nga tjetërës like fotot edhe nëse nuk ka dollë mirë, për që jeni shurqe, aja kritikoni? Bala, sot i thash, atë ka zesh atë kritikovan, sot thash, dush me visht, në gjyra që qela sa bukur për duket. Thash se, dhe më thonë gjyra pak ma desta, pak ma qela, i rejni mirë. Se kjo, dhe më thonë, gjithu këtë mirë. Po që sot për më pëlqenë shumë, edhe në gjyrat e qila. Se unë e këtoj dhe gjaj se më ka thonë për skuqen me qitë gjithë, që është të pest. Edhe kemë ndë i gjuhë. Të me thonë Alide, paske për detyrë me ndë gjuhë tash. Po për qëtë. Tash e tutje me dhe shkëllë. Pa Julon, në pjesë anash, ne kemi edhe një rubrikë të jemi të horoskopit, me qenë se jemi të këshëqëria. Nuk po e shohem se qëfar thot horoskopi për sot ose për nesër, por përgjithsi cilat janë karakteristikat e horoskopit në shoqëri dhe qëfar thojnë shenjat e horoskopit në përgjithsi për shoqërin. Atëherë unë poja filloj prej disa prej tyre për Melane dhe Albionën, po fillojmë tek Dashi, se qëfar thot Dashi për shoqërin. Dashi thot ju kërkoni dikë që ta keni partner në krem. Ju e jetoni jetën si të ishte dita e fundit, plot me entuziazëm dhe me shumë kurajo. Pra nda ju keni nevoj për një njeri që do ju bashkohet avanturave tuaja, për adrenalin, ju duhet dikur që disi të bëjqev dhe mos të marrë gjëra me seriositet. Demi, ju kërkoni dikur që të vlerësoj besnikrin bëgjës shka. Jeni ndërshenja që keni shumë të nevojshme shoqërin, kur bënjë një premtim e mbani, pra ndaj prisni të njëjtën gjën nga miku ose mikesha juaj. Doni që nga atat ju respektojnë dhe të jeni të sinqert me ta dhe ata me ju. Ata gjithashtu mbajnë mend dhe detajet e vogla dhe ju bëjnë dhuratat më të mira. Fatë ku shka dem në shoqëri. Shoqëri. Binjakët, ju kërkoni dikë që të jetë po aqë inteligenca ju, duke qenë se jeni një ndërshenjat më lafazone dhe inteligente, ju kërkoni
një shoqëri që përshtatet me nivelin tuaj të inteligjencës. Nëse nuk mund të flisni me ta për një sër temash të ndryshme, me shumë mundësi do mërzitni për një farë kohë. Keni nevojë që të diskutoni për çdo gjë pa u ndjerë të gjykuar. Gaforia, ju kërkoni dikë që ju ofron siguri. Jeni shumë të ndjeshëm dhe prandaj kërkoni dikë që t'ju bëjë të ndiheni të mbrojtur. Doni që të përkesni atyne dhe t'ju bëjnë të ndihen si në shtëpi. Dhe të gjithë e dim sa e doni ju shtëpin. Po vazhdoj edhe me këto shenjat e tjera të horoskopit. Luani, ju kërkoni dikë që ju mendon si botën e tyre, jeni të çlirët dhe plot jetë. Prandaj kërkoni dikë që ju mban gjallë, humorin dhe shkëlqejnë po aqsa ju. Jeni gjithmonë të gatshëm për të ngritur humorin e të tjerëve dhe nuk i kursani kurrë komplimentet për mikun dhe mikeshen tuaj të ngushtë, por prisni të njëjtën gjë në këmbim. Virgjëresha, ju kërkoni dikë që ju ka si prioritet. Mendoni shumë pak për veten dhe më shumë për të tjerët, jeni shumë të drejtë dhe praktik. Prandaj do të ishi të lumtur të kalonit kohë me dikë që të bë bashkë gjërat që ju dëshironi. Ju nuk dëni lojka, për vetëm dikë që do me të vërtet të jetë miku, mikesha juaj, kërkoni dikë që investon në shëqëri po atësa ju. Peshorja, ju kërkoni dikë që ju nje me të vërtet. Jini shenja e harmonisë dhe balancës, gjë që ju bënd të kuptoni mjaft mirë të gjitha anët të shëqërisë. Në fakt, ndoshta ju keni më shumë shoqëri të ngushtë se të tjerët në përgjithësi. Dini si të shkoni me të gjithë, prandaj e gjitha që farë kërkoni në një miqësi është ju shohin dhe vlerësojnë për atë që jeni për të isharmit që tregoni. Dhe akrepi, ju kërkoni dikë që të jetë po aq spiritual sa jo. Jini shumë pasionant dhe të bindur. Kur e konsideroni dikë si mikun, mikeshën tuaj të ngushtë, bëni gjithçka për të. Doni dikë që të keni për jetë, sido që të shkoj situata, dikë që të ndani sekrete me besim të plot, gjithashtu preferoni një miqësi ku ndani interesa të përbashkëta. Tani kemi shigjetoren, ju kërkoni dikë që është po aq i çmendur sa ju. Ju kërkoni gjithmonë aventura dhe të vërteta, e jetoni jetën ashtu si që vjen dhe e lëni që të rrjedh. Kërkoni dikë që e pëlqen aventurën, po atë sa ju. Shoqëria ideale për ju është dikush që do vente me ju në një udhtim të planifikuar në minutat e fundit. Bricëqopi, ju kërkoni dikë që e merr shoqërinë me seriozitet. Jini persona që jeni të gatshëm të ngjisni çdo mal që ju del përpara si pengesë. Pikërisht për këtë kërkoni dikë që t'ju inkurajoj të arrini qëllimet tuaj, sa do të vështira qofshin ato. Gjithashtu, keni nevojë për dikë ku të mbështet dhe dikë që e sheh shoqërinë e juaj si një qëllim në vetvete. Kemi edhe dy shenjat e fundit. Ujori, ju kërkoni dikë që të jetë po aq i çuditshëm sa ju. Jeni shumë human dhe udhëheqës, shoku, shoqja juaj duhet jetë po aq human dhe të ndajë të njëjtin vizion me ju për një realitet të mirë. Ju gjithashtu jeni pak të çuditshëm dhe të paqëndrueshëm, duke ju bërë të mos ju interesoj shumë se çfarë thon të tjerët dhe kërkoni dikë që t'ju plotësoj në shoqëri. Peshqit, ju kërkoni dikë që një të mirën e gjërave. Jeni ndrimtar dhe kërkoni dikë që i sheh gjërat po aq thellë sa ju, por në një mënyrë të bukur, dikë që thjesht po qëndron me ju dhe e vlerëson shumë atë moment. Ju pëlqen shumë dikush që t'ia shpreh dashurinë që ka ndaj jush dhe t'ju ambushin me dashuri. Cila prej shenjave vjeni ju? Unë jam gaforja. Gaforja. Edhe shigjetare. Edhe shigjetare. Okej, a besoni në këto horoskopin, shenjat, përgjithësi në karakteristika, jo në ato ditore? Po besuam apo jo, që ato karakteristika i kam, cilat veç u thane edhe këto. Apo? A lidhe për ty? Unë kam që besoj, në këto, ama ka gja shumë që ato që ka i thej ka. Kjo është karakteristik në shoqërinë, në përgjithësi. Kam qenë ti në gjere, besaj që edhe ti. E normal që i lexoj shumë që përna thotë horoskopi për këtë jove, atë jove, atë jove tjetër. Tregom një, Halide, po janë njësi me ty, tregom cila ka qenë dhurata me veçan që i ke bërë valës. Valla dhurata me veçan që i ke bërë valës. Për që ka më pas në vojë. Nuk kam kujtove. E thonë drejtë, se di. A bërë një shpesh dhurata? Në përgjithësi? Jo dhe aqë. Na din bëmë bë pasunja na tjetërën. A dhe në që ke besoj që është një dhurat shumë mirë. Po vim Prishtin, a do në përka një kafe,
edhe veç zonin me ani pak që ko nevoj kjo ose une, besojnë që edhe njejt ka ndohë si në Mitrovic, si në Prishtin, me shku të bani, sa veç wow. A den, besoj që kjo është qajë... Pasije, unë të kam para një Veç e konë si ngru posht, apo vjen të... Ba! E u konë befasi. Onë e gëzona shumë shëshnisë kërëmpinë, do mësë ata që kam shumë. Na kishë orë edhe një shoqe tjetër e përbashkët, edhe unë e mora vesh, pa një pa dy, thash, asë që ka ditë, jëmë knej, bile, njëre, edhe po ta qef me shku, besaj që kjo është me nej që dhurota që... Cila kritikoni ma shumë njëra tjetërën? Kush është ma kritikuse e prej uve dyja? Valaj, se di, unë nuk e di kësa, së mdoke që ka nevoj shumë me kritiku. Pej sotit do m'ja njës, ma kujtut. Pej sotit, o? Qa do me kritiku për parën herë? Po, njëri kur dënë me kritiku, gjithmon gjenë diqka. Edhe kjo nuk e di, valje. Plot, më regjenë, te më shumë. Ullum të anë të është Halidja dhe janë njës kritiku. Zonja Valdet, unë desha me të pytë, beson më shumë në shoqërin vajz me vajz, apo djall me vajz? Së është që e komenu, mësë më traj qaqë kështu, se unë kam edhe shokë, dhe më thonë pej veçlis, që i kam nuk isha në shtë amboza ditore, dhe nuk mund është me ndojtë gjithë që ka me një djallë shokë, si kur me një vojës, ose me një gru. Unë besoj në njerës të mirë, edhe njerës që edhe në miqësit të shnetëshme. Në është ta kisha besu ma shumë në gru, gjithë besoj ma shumë në grotë. A dhe nësështë që e komendu në këtë drejtëm, po njëjtë kam edhe, dhe më thonë, në meshtë mirë, që dhe më thonë, kemi qenë djallë vojës, e tash, dhe më thonë, familjarë jemi, si unë, si aj, me familje, dhe kur takojmë, kam me që asus taku ka qenë edhe njëjtë, dhe më thonë, shëqërojmë edhe i besojmë edhe me dja, mirë po, përtu pa hezitim që të thamë grave, gjithë ju besojmë a shumë se burave. Halide, ti? Edhe unë kam dy grupët edhe pe gjinis ma shkollore, kam shoqni edhe i kam shok shumë të mirë. Edhe jam shumë e lumtur që i kam, edhe prej femrave kam shumë. Edhe që shu tha edhe valja normal të se cilën biset nuk mund është me basi kur me mashkuj, si kur me femra, po mjafton që e di që i kam atë. Edhe që ajo banë. A ju karonë njëherë me, o, mos me folë disa detë, mu idhnu me njëra ditë? Cila më bani në ati ma shumë? Jo, jo. Asë njëherë nuk kam. Po, a keni ndonjë? Nështë ta më pas njëftu, kur keme qenë shumë atërëja ati në i gjerës, unë jema e modë, kësë gozëm bo idhnu. Nështë ta përbesoj që kishë ndohë, se në shëqëri, kur je ma e të shumë ma re, normal është hatër mbetja pak ma e shprehun. Veq jo, Halidja nuk është të tilë. Nga njerë dhune nështë ta njëna pak në faj se me shumë punë në angazhime, nga njerë nështë ta s'kom ku mjaftushëm, atë qatë so kisha pas qef, për shambull, e kisha arsitu nëse kjo mu kishë idhënu nga njerë. Po kjo është qatë që mirë, edhe nuk idhënot edhe të thjesht dhe ba më një mirë. Edhe nëse qatë pikë faj që e ki që s'ki ku për to, kjo të hjek me atë mirësi në soj, me qatë sigurin që ta... Normal që na jemi njerës edhe gabojmë ka njëherë, po duhet me kuptu njëna tjetërën, sidomos kur kisho që një, kër e bo njëri një moshi, me e pjek një shenë senet pak ma ndryshe. Me kalimin e kohës e kuptan që me majtë shoqërin, bo mirë the dhe valja ma herët, duhet me investu edhe kohë, edhe ka njëherë do sene milion keqë, edhe pse valja e di që ka angazhime shumë, po pa marë parasysh prap gjenë ko, i shkrun është e pa mundur kjo mësë me ta këthi. është e pa mundur është. Në është a shkon 20 minuta, 25 minuta, a ma shumë është e kujdeshme. E mu që e më bënë më një mirë që e di që së më ka harru, edhe di që për shkakt kohës e ka që ato. Tarë si avlinë mu jëngu për se cilën detaj. Dhe që ka punë ma shumë nuk kemë me ta, nështë me pas punu bashkë me ta. Me pas posë ma nga nga nështë ta. Ishë ndodhë dhe këtë. Ama nuk e besaj se përrimë nështë tipi qëjtë. Shërin azatit, adën dyat. Nështë ta me konë regjepi bashkër të jam këtu. Ku me di që atë kishtë ta? Gjithë e qëjtë, gjithë. E, nuk e di.
Duhet me dal me pi kafe me ta për me ju. Ai gare, pak, se këtë më thonë kështu, se pi natyria me tirë, shpeshtët, aha, se njene. Se njene, jo. Edhe një, në besoj që shoqënia, gjithë shka, veç si do mos shoqënia që fillon me interes, atë nuk ka, nuk ka jetë gjatësia, jo. Gjithë shka, edhe lidhja, edhe martesa, edhe gjithë shka, nëse fillon me interes, aty nuk ka mu zhvillu ajo, ka mu shdu, ka mu shkri, nuk zhvillohet. Gjithë shka që njës në basë sinceritetit, asojna e bon pëj zemrës, e ki shoqnimi, e ki adashnim pëj shpirti që të vjen për qatë person, ajo gjithmon ka me shku të rritë, edhe nuk shuhet kërë. E besoj që edhe lidhja e me valim, po edhe me një pjesë tjetër të shoqnis që e kam, on jam qasë tipi që kam qef me investu ko, e që se mujt me i taku, ju shkruj, ndërko 2-3 a më bani, mujnë ashta, ishta më bëjnë halal, ata që harraj ma shumë, harraj me ju shkruj, nuk e di pëse ndije, dy qysh më duket si obligim. Në të regu që veç me një të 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 Po, është e mundur. Momenti ku ka qenë, dhe më thonë, momenti i saj, dhe më thonë, mbjetese, sa bësh për tana ju. E momenti jam, në ashtu unë prej, dhe më thonë, mas pari karakterit soj të fur që e këm po, dhe më thonë, në qatë situatë që së di kja bësh për të anaju, mas pari, kër e këm po, nështë që aty unë, jo në ashtu, po sigurt, e këm fitu, në një gudzim pak matë madhja mësu me qenë minjose, për vetën, për krej që a i kam që shenesëm edhe emisionin, edhe për që ato, për një me jam shumë falenderuse që kom posë mundësime që jenë ofër, edhe besoj që jam përshëtan maj mirë edhe folë shoqinisë tonë edhe takimit tonë që e kena. Pra ndaj nuk ka shansë të me posë, dhe më thonë, cikrimat e vogla, dhe më thonë me në abon e vëse me në ndose, mu i dhënu, përshë që... Nuk e mojë menë, nuk besoj kur që kemë mojë dhuna. Përveç asajna që është shumë kështu e mirë, shumë infermjere e mirë. O, kjo ma lidhë plagër dhe mështë, që që ka lidhë plagër në temë, ka thonë veç pe lidhë që kjo nesër nuk pështonë. Shumë keqë ka qenë. Në nxësë më kanë gjithë që i kumë bo ma mirë. Po dorën e pas kanë borë. Dur, dur, dikër shumë të mira. Tregut veç momentet mira. Po, për në tërgonin dhe një moment që sëherë të kujtoni nuk mundë një paqesh. Pi kujtojnë dhe një moment këto qoste. Bashkë kërë këna qeshëm? Valla, në herën e fundit. Nëse të kujtohet në jam, e di se shumë kena kalu mirë. Po. Besa në gjithë qeshëm, edhe nështë ta me gabimet e mija. Po, me gabimet e vita, kjo se me tjertë kur se njën ka thotë për dikon kështë ashtë, veç me gabimet e vita. Unë jam përstën që rëzonë ashtë përshë. Edhe herën e fundit kër ishëm të Alidja, që që thashe e kishëm edhe një mikesh tjetër përbashtë, edhe vajzat, edhe njerë njerë në tjetrat, prej punës, edhe ishëm në atë valën e, të më tonë, në qeshjes tonë, sidomos kër kam qenë në fushatë. Suksesi maj madhe jemi, ka qenë që gjërë si rëzuas njerë, këtërën këtë përshonë. Tëse, pjeshëm ka ndodhë që me disë rrugët e ura një shakt aty vogël, edhe me ronë shakt. Për e mira u konë që së më ka ndonë me ronë krejtë, me shto kemi keshë më adet. Tani ka ndodhë që kur kam lujtë të otër para luftës, para publikut, me disë skenës, të më thonë që kjo ka qena, që kesh me kullet i kom posë veshën, se Lusha rullën një plake, edhe urzova, mu përgjak koma, përgjak u shëke që është se veshë, skena verura këtë qenë, edhe më thëjshë në zë që shëke bu për një me, originali rëzu. Më isha bujëm rëzu për një me, së më besojshën, kërkur së më besojshën, me ndojshën që në kom puna i njërë, e kështë që Ata që me kuke në në vakive. E që shime në gjënë këtu momentet kur të rëzosh? A i lanë shëshnin me kesh me ty? Unë kesh e vetë, mas pari. Edhe kur këmë thuj komën, se kush dhe që ka thuj komën e din që dhim gja shumë e madhe. Unë edhe kur këmë thuj komën edhe ato gjatë luftë, se këmë thuj komën, para mena. Jëmë shku këshemi një mudi, ku e këmë thuj komën vetë, edhe normal që është dhim vjetë meshme, po... Kom gjesht, ashtë që njeri shkon, dhe më thonë, për qef dikone edhe thënë komen, po veç thëmë, okej, kom ujtë me të dyat. Gjithë me nëjë këtonën, që shka ujtë me qenë pak ma fështirë,
Edhe... Po, me ndryshu, qa kishë ndryshu të njëra? Po, fillojna me Halidin, qa kishë ndryshu të Volja dhe Volja tek Halidja? Qofë për mirë, qofë për keq? Të doni mu përgjigj. Valla te Volja, edhe pse shumë mire menaxhon politikën, po kisha hipi politike një organizatë prapë, kisha shti që kishë mujtë me botë gjithë shka për gratë. Se dim duket që atë shumë ecë mirë, edhe pse në politiku të tregu shumë e sukseshme. Drejtorin që e odhe e qëkja, su kanë kur asë njëherë ma mirë, edhe shumë jam e lumëtër që në femen ka mujtë me bëtë që ata, që s'kanë mujtë me shkujtë me bëtë, së shumë që njëherë, dy arsye ma shumë për me kanën e lumëtër. Vole, ti të Halidja, që kishë ndryshu? Halidja ka potencial të rëzakën shumë, kam qef kje me besu edhe ma shumë potencialin e vetë. Se për një me është gru shumë e përgjethshme, edhe kur thëtë ose kur jep një obligim, ose kur vetës ja jep, kjo ja kryin që është duhet, ja se kryin heq, edhe kështu që gjithë e kryin që është duhet, edhe përgjithësi që lati merë me të vërtit, ju e dini se njëhni, i kryin, e unë e menoj që e nga një ere heziton, kur dhe më thonë nështë ta kur e frut, diqka me po heziton, adin po amë rria së muj, e menoj që kjo është e zonja për i me me udheq, edhe kësha posë qef me po nalt e ma nalt. Po, une besaj shumë në to, kam qef keme besu dhe ma shumë. Ne, erdhëm gotin për fundem, po kemi mjë nga të mua dhe diqka, se që gusë doshur tani e kemi rubriken e lojrave, edhe pse zakonisht rubrika e lojrave buhet në pjesën e dytë emisionit, po kësaj here, me qenë se janë dy shoqet në ngushta edhe janë kaq të mira në komunikim, vendosëm që t'i ngucim edhe këto, shkoj me rubriken e lojrave. Hajte, të qyre. E shiku zdoshur, ne u rikëthujem prap me rubriken e lojrave, që shë paralajmëroja dhe Alberta, pra lojra ka të bëjë së mire njëhni njëna tjetërën. Ne doja bëjmë një pytje, edhe ju keni me të regu i keni e emna të shënun, a Halidja, a Valdetja. Dhe më thonë, prekuptoni lojën, apo? Okej. Halidja? Po. Okej, po fillojnë me pytjen. Cila ka dhenë më shumë këshila gjatë shëqëris tuaj? Valdetja tha Halidja, Halidja Valdetja. Okej. Cila është më temperamente? Kur ka mirë, pëthoj njëna tjetërën. E nësë është pak keq, pëthoj në vetër. Sve gjesin keq atë njëna tjetërën heq. Vishë vërtetën, okej. Cila gatuan më mirë? Ta është më se livdan i njëna tjetërën, po realisht. Cili është qëmë i Halidës të pëlqenë mas shumë të? O, valojnë krejtë. Nuk e ndonë krejtë. Sinqeresh po, edhe hiq mës me hongër, me konë në ngit që më kanë dohtë, veç aroma që e këmë të gjumë më kaj. Halide, cilin u shë me ndonë ti që e gatun mës mire? Onë? Po. Valla, nuk e di. Gjela, ti bëjmë. Gjela, edhe më ne këmë firmoj. Cila ka stil dveshjes më shumë? Klip duhna pa. Se më tha ma herë, të kështu me thonë. Valdetja, do me thonë. Okej. Cila kritikon më shumë? Alla. Qëtëm. Hajde, Halide. Okej. Qa po me ndonë, volej që ka thonë, Halidja? Për ty a për veti? Për mu, se unë kritikoj më shumë. Kjo hes kritikon. E Halidja ta të kundër të në thaë vetën. Cile efton njëra tjetërën më shpesh për kafe? Ma mirë është Halidja, e di. Okej. Cila e përdor telefonin më shumë kur dilni me njëra tjetërën? Qëtës... Valdin kja shumë shpejt. Adam, qanë të maj telefonin kër dal me Valen? Dhe më thonë, Valdin kja përdor më shumë, ha? Po, dhe. Okej. Edhe cila më bani i nati më gjatë? Qa këtë gjatë intervjizës që së më bani i nati? Asnjona. Jo, shëshri, për në përgjithsi cila është ma i natë shure. Cila e keni natin? Skam. Që të më sëmë gështo se... As Halidja s'koj natë, kështë që peqes vetën, skam, po Halidja s'koj natë.
Na e falendrui, na shumë që një kanë pjesë e juna dhe na keni knaq, na keni opa atmosferë të parur. Faleminderit shumë. Por para se me përmbyllim, ne kemi edhe këndin e sharjave që keni me Lon Kalishaj që keni qenë musafir në studion tonë. Po, edhe nëse na duhet na herë për na i krema diçka, dije Valdete, shenjën e ki. Ukri. E janë këtë pjesë. O, Valdete, t'ja je mirë në gatime? Deri dikon. Po, mëna jam shumë e mirë, po pe tri motrave që e na treta jam. Alite, e ja këtu, mos të jakëtim shpinë. Dhe më thamë, s'ke qenë shumë e ndrezunë në kakushdina, kur ke qenë fëmi. Po, ama që ato që i gatu shumë mirë. Që ato që i gatu, ok. Disoj, këmbo dhe publike, tu gatu kështu, mbëlsirat, i gatu mirë, edhe pita dime që i të mirë, po gjellat, ja ke lidhë, tani, njëna bruma, njëna gjela. Dhe aktivitetet që ke përdor, era të gjela s'ko, ja kom. Me që të njërë. Me që të, okej, me që dore, me që të kesh të regus. A lidhë ti the gjelat, a i pëlqan edhe kështu favorit gjelat, a ma shumë brumat? Po, më shite. E të sani, si ha ma shumë. Faleminderit. Sa ide e mira, komplimente. Faleminderit. Hajde dhe a lidhë ti. Me qenë për të nga po. Gjyra Mitrovicës. Edhe, je që shumë e do Mitrovicën, a? Je lidhë shumë e të. Gjithë. A be, je falonë? Edhe Valdetja një në nëshkrim. E ne këtë pjesën këtu Valdetja, mos ja këtë që këtë zesh. Në nëshkrim, a be bënë edhe ti në nëshkrim? Në nëshkrim. Dhe shëja jote. Edhe shpesoj që kemi mu taku edhe shumë herë tjera bashkë, edhe kemi bisedu edhe shumë gjera tjera. Falida, e edhe këtë ty edhe falenderojmë shumë për kuën që e keni gjithë. Ne ju falenderojmë shumë që i nekojmë pjesë e jona, na keni knoqë. Falenderit juve se mësë me qenë ju të mirat, këndshme, nuk besoj që edhe ne kishim ujtë me qenë nga shtlira edhe kështu me ndoa gjithë shka prej jetës tonë. Falenderit. E tani në shikus dashur, i kemi një material kjetër të përgatitë për ju me dy terapistë të shëndetit mendor, ku do të diskutojmë temën e vetëbesimit. Për më shumë rreth kësaj teme, ju ftoj të ndjeshni materialin në vazhdim.